Yerde anlaşıldı. Presidenti Turk Recep Tayyip Erdoğan duke kujtuar 15 korrikun e një vit më parë kur humbën jetën 250 persona pas një tentative për grua shteti, tha se kjo datë shënon një tentativë pushtimi. Gjatë një konference me temë 15 korriku si një shkelje të drejtës së njeriut, Erdoğan theksoi faktin se Turqia është një shtet që dënoi sipas ligjeve 10 mijëra tradhtar që morën pjesë në grushtin e shtetit. Aynı şekilde bu partinin darbeler karşısındaki numri i qytetarëve tanë që humbën jetën atë natë është 250, ndërsa numri i fuqisëve të vrarë vetëm 35. Ja që duhet mendojmë edhe për këto shifra. Sikur Turqia të mos ishte një shtet ligjor, sikur mos të ishte një vend që mbikëqyr drejtësinë, atëherë të paktën 10 mijëra tradhtar që kanë marrë pjesë fizikisht atë natë në grushtin e shtetit, nuk do të ndodheshin në përburgje, por do të ishin të rrezikuar për të vrarë në rrugë. Që prej një viti Turqia vazhdon gjendjen e jashtëzakonshme, ndërsa kryeministri turk Binal Yildirim deklaroi se do të propozojë vazhdimin e saj edhe për 3 muaj. Ndërsa presidenti Erdoğan u shpreh se vendi do dalë nga kjo gjendje vetëm kur të arrijë objektivin e luftën kundër terrorizmit. Bunlar tam teşekküllü hastane. Ne do ta heqim gjendjen e jashtëzakonshme kur të përfundojnë të gjitha këto shqetësime. Do ta heqim atë kur të arrijmë objektivin në luftën kundër terrorizmit. Pa mbaruar të gjitha këto, askush të mos presë që ne të bëjmë ndryshime. Autoritetet turke pushuan të premten nga puna më shumë se 7000 policë, ushtarë dhe në punën civil. Një ditë përpara përvjetorit të grua shtetit të dështuar, ndërsa gjatë vitit më shumë se 50.000 persona janë burgosur dhe 10 mijëra të tjerë janë larguar nga puna. Turqia për grua shtetin akuzon organizatën Feto të teologut Fethullah Gülen, i cili jeton në SBA. Më 15 korrik të vitit 2016, njësitë të ushtrisë turke dhe policisë u ngritën kundër Recep Tayyip Erdoğan. Përpjekja për puç dështoi pas daljes së 10 mijëra njerëzve në mbrojtje të presidentit. Policia rrobave në vuriorë.